Ta dëgjojmë çik bashk këtë bisedën e këtyre dyve. Me luajn këtu brenda, 0 fare me luajn këtu brenda. Sa herë që ky person që ti zihesh me to që tu që zim, çdo disa herë që ky person ka më ardhur edhe ka më përmend raportin tonë ose ka më thënë gjë për ty, unë gjithmonë më leta ta mbaroj. Unë gjithmonë kam e kundërshtu. Edhe kam e thënë menimin tim edhe kam e mbrojt raportin tonë. Po këtu jemi me i loj, edhe unë i kam mendimet për se cilin person ndryshe. Edhe unë edhe ti nuk duhet i kemi mendimet njëjtë për personat këtu me janë. Kështu që unë e pasha bëjnë që asë bëjnë, unë sot nuk jam të rezit mirë me askën fare. Pra, në një farë mënyre, Brikena është duke thënë Mateos që mendim tjetër ke ti për lojtarët dhe mendim tjetër kam unë për lojtarët. Raportin tonë nuk dua ta miksoj, nuk dua ta përzij me raportin e lojës. Nëse dikush flet diçka të keqe për ty, unë patjetër do të hidhem, do ta mbroj këtë raport. Më qartë dhe më bukur nuk ka ku të shkoj. Nuk është se kjo është duke bërë ndonjë diçka tjetër kundrejt Mateos. Tani fakti që rri kjo me Rogertin, që le themi hedh fjalë të mira për Rogertin. Ju nuk e dini që në një bisedë, për shembull, nuk e dini, patjetër që e keni parë, flas për ata që e kanë parë, në një raport me Shëndritin i kanë thënë, o Shëndrit, dikush nëse është dikush i keq, është vetëm mënyrë që mund ta zbusësh me të mira, me sjellje të mirë. Ka thënë, këtë gjë po bëj dhe unë me Rogertin. Unë pak a shumë po kërkoj mënyrën time, tha, kur të vi momenti që të bëj atë sulmin tim, jo kundrejt Rogertit, po kundrejt gjithëve. Për momentin këto ditë nuk kam qenë siç duhet. Është shprehur Brigena dhe ndaj nuk kam nerva të merrem me asnjë. Tani duhet dini diçka, e shikoni pak a shumë, e ndini egon e Mateos që duhet bëj se s'bën, ose presionin e lojës që i bën Mateo Brigenës, duke i thënë që duhet bëj lojën e tij, ose nuk duhet rri me ata që s'rri ai, ose nuk duhet të flasi me ata që nuk flet ai. Patjetër që në një shtëpi fundja fare, edhe Rogerti kur çan, edhe ky Mateo kur çan Rogerti, vetë i rri afër te koka dhe bravo i qoftë, tregon njerëzilik, por këtë pjesë nuk është se kjo e bën Mateon të keq kundrejt Brikenës. Pra, secili nga këta, Brikena është shumë e qartë në atë që është duke thënë, ti ke lojën tënde, unë kam lojën tim, raporti e shijoni dhe raportin do ta duam dhe do ta mbrojmë. Dhe unë nuk lejoj askënd kush flet për ty keq apo kush flet për raportin ton. Dhe nëse e keni parë, Brikena shumë herë është hedhur në një farë mënyre për ta mbrojtur Mateon kur ka pas një debat me Artanin dhe me Rogertin. Do thoni juve nuk mund të ketë një raport sepse ata u futën në krevat. Patjetër që s'mund të ketë një raport, po ku e dim neve se çfarë mund të ketë Brikena në mendjen e saj, ose ndoshta ajo është duke fërkuar kurrizin e Rogertit apo dhe të Artanit për të gjetur pikën më të dobët, edhe të vazhdojnë në thonjza se do ngjaj pak keq, të nguli thikën vendin më të butë. Kështu që nuk i dihet asnjëherë atë që ka në mendje Brikena në kokë. Kjo gjë duhet t'i japim kohë asaj ta vërtetoj se me sa di unë fakti që Brikena është shumë konservatore, do të thënë është shumë o vlla, ka ato parimet e veta si femër, po kjo nuk e bën të keq, se mua po më vjen jashtëzakonisht keq se janë shumë duke e sulmuar për sa i përket raportit të saj me Mateon, Brikena, Mateo Brikena. Okej, ore, a e dini juve që nëse ajo vajzë do të hidhesh përsëri, do të lëshohesh fare në krahët e Mateos, neve do t'i thonim asaj që ajo nuk ka pikë karakteri, siç bë me Dolçen, më saktë që ishte shumë gjë e shpifur se si u lëshua për shembull kundrejt marrëdhënies së saj që krijoi në Big Brother VIP Kosova 4. Pra, nëse do të ndodhte kështu, ne prap do ta shanim, por tani ajo po rri kështu prapë e shajm drejt që hëngër, se gjithmonë sulmi i parë dhe mendimet e para që vinë në një gabim, në një marrëdhënie është direkt femra. Pse u nda se ajo kush e di ka kapin ai tjetër, u nda hamës e kurv. Jo, nuk mund t'i thosh kurv dhe nuk mund t'i thosh asnjë gjë tjetër pa marr parasysh dhe pa marr vesh shkaqet e një ndarje, se gjithmonë është femra ajo që paragjykohet në çdo lloj situate, në çdo lloj marrëdhënie. Prit më vlla, se edhe ajo ka to parimet e veta. Edhe ajo nuk po shikon ndoshta një shkëndit të fortë zjarrit Mateos kundrejt asaj një kujdes. Nuk është kujdesi vetëm, mi mëngjes çfarë. Ore, ka shumë, e dini juve që ka shumë. Një femër ta bësh për vete, një femër që ta bësh për vete, ka jashtëzakonisht shumë. Jo të rish s'di, domethënë mos bësh një bisedë konstruktive, të flasësh për të ardhmen, për shtëpi, për familje, për punë, për projekte, për di unë shumë gjëra. Nuk e kemi parë këto. Edhe te darka që i dha vllai i madh, atje hanin kofsha pule, kalpsiqet që i prun ata për darkë. Kështu që ka shumë gjëra që juve
e bëni të keqe këtë. Mos e bëni të keqe se fundi afare nëse ata përfundojnë bashk. Po ja u thot Andrea që ndoshta dikur dhe unë dikur kam gjykuar dikë për sa i përket ftohtësisë që mbante kundrejt atij. Po erdhi muhabeti ata janë bashkë sot, e kuptoni? Kështu që bëni pak më koherent. Mos i binim qafa asaj vajzës, po gjithashtu edhe këtij djalit. I jepni kohë se ai djali ashtu e ka të mënyrën e vet të njohurit. Nuk është se duhet i bëjmë të këqin njërit apo tjetrit pse mbajnë pak, pse kanë ato parimet e veta. A kuptuat? Kështu që unë mendoj se ndoshta afrimiteti me Rogertin dhe Artanin është në një lloj mënyre është për të kërkuar atë vendin e butë që ajo nesër pas nesër të ketë mundësi të sulmoj, se mos e harroni se ajo e ka shumë herë më thjesht ta mbaj Rogertin me të mira, se Rogerti është nuk është shumë koherent me humorin e tij. Kur është me të mira, kur në 100 sekondë të kalon të këqija. Dhe ja thot, për mos ta fliqur veten time me atë, më intereson më mirë, po e mbaj një lloj raporti të rëhiq që mos e kput, se sa ta kem në sulm gjatë gjithë kohës, se duke parë sa keq ofendon ai dhe masa nuk merr vllai madh, ajo thot po preferoj ta krijoj këtë lloj raporti, që mos të degenerohem me atë. Pra i shikoni monellat në të gjitha anët, jo vetëm atje ku duhet juve.